Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin tonë të drejtë për drejtë kontakt. Si zakonisht, dhe emision kemi një temë për cilën do diskutojmë me mysafirë në studio. Kësaj radhe në emisionin sonëshëm kemi vendosë që diskutojmë rreth avokaturës publike në komunën e Prizrenit. Që diskutojmë rreth kësaj avokature, rreth problemet cilët përballet kjo avokaturë dhe cili është roli i saj, në studion tonë kemi të ftuar pikërisht avokatin publik të komunës, zotin Besim Morina. Zotin Morina, mirë mbrëmë dhe mirë se erdhët. Mirë mbrëmë, mirë së gjeta. Do të ishte mirë që edhe pse kemi qenë edhe një herë më herët në këtu tek ne në studion tonë dhe jeni edhe nëpër media të tjera, por zakonisht për shikuesit është mirë edhe një herë të tregohet se cili është roli i avokaturës publike, cilat janë përgjegjësitë me cilat i ka në dorë kjo avokaturë publike dhe ju si avokat publik i komunës. Po, avokatura publike ka funksionu në Kosovë edhe para luftës, por në kontinuitet edhe pas luftës ka fillu të vazhdoj me arsytimin se kjo zyre prezentan apo të rgan edhe kompetencë kryesore sa janë është përfacimi para organeve të drejtsisë, përfacimi i komunës para organeve të drejtsisë. Roli ju në është mbrojtja e interesave vitale të komunës, interesat karakterit pasoror të pronës dhe gjithat mira cilat e begatojnë dhe e rrëthojnë një bashkësi shoqëra politike apo komunën konkretisht. Krahas kësaj që po them përfaqësimit, avokatura publike mund të ndërmarrë edhe iniciativa të ndryshme ti përcjell përmes organit të saj drejt për drejtë që i përgjigjet kuvendit. Sepse avokati publik zgjidhet, nuk e mërohet, zgjidhet nga ona kuvendit me shumis të votave dhe atë me mandat 4 vjeqar, 4 plus 4. Me qka dhe si zyrë, si organ, është përgjigjet se para kuvendit komunal. Qëfar kompetenca keni si avokat publik? Po, kompetencat e avokaturës publike ma bëdda të tinglante detyrat tona, sepse kompetencat janë në raport me ligjin i cili ka qenë deri në vitin 2013 në fuqi ligji i vjetër i avokaturës publike, kanë qenë kompetencat e zgjeruara të avokatit publik, duke filluar nga vendosja për shumë çështje vitale që kanë qenë duke i propozuar kuvendit çështje shumë më rëndësi, duke përfshirë edhe shpronësimet edhe shumë gjërat e tjera cilat kanë qenë vërtet me interes vital, por që pas luftë pak sa janë ngushtu këto kompetencë dhe nuk mund bëhet fjallë më për kompetencë, vetëm për detyra dhe obligime, ngarkesa, edhe një prezentim sa ma të denjë, sa ma dinitas para organeve të drejtsisë, para gjykata dhe organeve tjera shtetënore. Sa është vështirë të jesh avokat publik? Apo është se dikush e merë si një ta shquem kështu diçka vetëm që mund të fitoni diçka për saj? Po, shef, jo, avokatura publike është një organ vërtetën shumë organ i ndjeshëm, është organ me një përgjegjësi te për të lartë. Përgjegjësia dhe me thamë është maksimum, pse thamë kështu? Sepse ne jemi ata të cilet me gjithë, me një numër sa dhe që tjetë ta zamë, a fërstisht 200.000 apo sa banor ka Prizreni, që gravitojnë komune Prizreni, të gjithë ku preken interesat e tyre, pa morë parësysht cilës lami, ne jemi ata cilët duhet të goditim, apo ne duhet të prezentojmë interesat e komunës, o të balafaqojmë me gjitha palet të cilat në atakojnë për shdo ditë për shamët për mes organëve të drejtsisë, kanë kërkesa nga matë ndryshmet. Vërtet është një punë e përgjeqme, nuk është një punë benefiti, por që është e mira se vërtet jenë shërbim të institucionit, shërbim të komunës, e prezentën e përfaqësën kuvendin e komunës para organëve të drejtsisë, fletë në emër pra të kuvendit në njërën ma dinitozën në bazë të kompetencëve që i kemi, edhe sigurisht me që është avokatuar, nuk është roli që me i shantazhu, me i damtu, me i maltertu, ku ta dion palët, por me ashtu si që parashohen ligji, pra deri në atë, në shkujmë deri në atë mosën sa në lejojnë limitet ligjore dhe ma të tje, pra.
E dim se komuna e Prizrenit është komuna e dytë më e madhe në Kosovë dhe përmendet edhe ju se diku afër 200.000 banorë me siguri dhe numri i lëndëve të cilat keni për detyrë që ti prezantoni, ti mbani është numër i madh. Po, është ngarkesa, është jashtëzakonisht bile lirisht më thonë se nga viti 2011 kur kam filluar unë në avokaturën publike në Prizren, e në raport me këtë vitin e fundit, ku jam në muajt e fundit të mandatit tim 4 vjeqar, duaja se ky numër është rritë për një 20% në raport me vitin 2011 që ka qenë numër i lëndë. Pra nëse kanë qenë 2000 lëndë afërsisht në vitin 2011, kur kam pranu dhe tyren, tani kemi rrëth 3500 lëndë të cilat procedohen për çdo ditë para gjykatës dhe është një punë vërtet e mundimshme nga se një avokat publik e ka Prizreni, në raport jam me 15 gjyqtarë apo 20 gjyqtarë sa i ka gjykata themelore Prizrenit, të cilët caktojnë seanca të përditshme sipas planeve dhe orientimeve të tyre të brendshme me qëllim të kryerjes së lëndëve dhe përfundimin nga se vetëm është edhe agjenda shtetërore që lëndët e vjetra e disa që duhet me natyrë urgjente pra të kryhen, kështu që vërtet ka vështirësi mjaft, por që deri më tani po ja dalim disi. Cila është natyra e këtyre lëndëve më tepër? Cilat janë ato ankesat ose kërkesat që patjetër duhet të procedohen? Lëndë në gjykatën e Prizrenit janë dikun mbi 3300 lëndë, pra që aty në mes 3300-400 lëndë. Duhet të theksojmë se komuna e Prizrenit në 70% të lëndëve, ta është të rëmbëllaksej pak në aspektin global, çështjen e lëndëve, 70% jemi si palë të paditura, dhe më thomë, qytetarët, apo subjektet, apo firmat, na padisin për interesat dhe çështjet e tyre, e që, dhe më thomë, na jemi të paditura, ta e në padetes. Në krejtë këtë numër, 30% të lëndëve, ne jemi padetes. Ne jemi padetes lidhur me borgjet, lidhur me uzurpimet, lidhur me natyra të ndryshme ma të temë të aty, ku në kanë në prejkë intereset pra damat e cilat në i ka shkaktu dikush me qëllim apo pa qëllim, por që duhet i ndjekim ato procedura pas denoncimit nga ona e subjekteve tjera komunalet cilat të i përcjelin lanë të këni, kur ka diçka që të përcjelit para gjykatës, su në zgjidhin vetë, atër duhet në të bëlla faqon me këto. Në këtë numën 7% që the që jene si të paditur? Si të paditur, shumica janë të natyres prënësore, të është në vend që na me qenë paditës, në disa raste, të thëmë për shemull, si të paditur jemi edhe aty ku qytetari ka ndërtu shtëpin në pasurin në pronën e KK Prizrenit, dhe tani në vend që komuna ta ketë paditur, apo të ketë bërë denoncim penal për uzurpim të pronës komunale, edhe atëm para shumë vite, bërën fjallë si jo për tani, po bërën fjallë për 20 vite e ma tepër, tani na jemi të paditur, palët kërkojnë që për mes padis të vërtetojnë bazat e ndërtimit apo bazat e prënsisë, këta dimne. Kjo është një, pra, qështit karakterit prënsore. Tjera tjenë kanë bëjnë me një numër i lëndëve afer 3-400 lëndë kanë bëjnë me kompenzimin lidhur me shprënsimet të cilat kanë dodhur nga viti 1995 dheri në kohët fundit. Në kohët fundit s'ka, përshamë, janë pak lëndë ngishta, janë që janë shprënsu, por nuk kanë arritë marveshje me komunës, se ashtu ligje thëtë për mbi eksperprimin, nëse brenda 3 muajve nuk arritë marveshje me organet komunale lidhur me kompenzimin, i duket pak palës, apo ku da dimni, lëndën na e për cilim si pas detyrë zyrtare, si propozues në procedur jashtë kontestimore, në mënyrë që të procedohet apo të vendoset me eksperta, me gjitha ato parametrat që i kërkan, edhe bihet për mes vendimit të regulohet të i kalon të qështje. Pas taj ka edhe disa subjekte firma të ndryshme të cilet në padisin për njërët të ndryshme, ja mbetjet borgjeve të maherëshme, vërtetimi prënsis mbi atë bazë, anulimit kontratave të njëherë që jenë lidhë para 30 vjetë, para 50 vjetë, kontrata mbi dhëratën, ka një 10% landë, janë padi për anulim kontratën mbi dhëratën raport me komunën, para shumë vite. Dhe thotë në të kaluar në kur komuna ka dhuruar? Në të kaluar njës ka dhuru komuna, po qytetarët
Pushteti atëherë shumë arbitrar i ka detyruar që pronat e tyre t'ia falin komunës me qëllim të hapjes së këtyre farë siç ka qenë progresi këto mbjellje së zarzavateve të ndryshme, kooperativa të ndryshme që kanë qenë, tani qytetarët janë detyruar që të ndërmarrin veprime ndoshta kundër vullnetit të tyre sepse dimna kush ka duhet të falë. Një laps kimik mund të falet, ajo një hektar. Do, kështu që janë ato kërkesa kanë, cilat janë pak sa matë ndërlikuar nga se problemi i ekzekutimit tyre është këgjë problem se kanë kalu 50 vite apo 30 vite, aty mund të ketë ndërtime, aty mund të ketë diçka tjetër, aty mund të azur pa dikush tjetër. Kështu që janë problemet e natyrës jashtëzakonisht. Do të ishte mirë të ndalemi pak në këtë pikë, sepse është më së vërtet që kemi raste të tilla të shumta që dikur përmendet ju pushteti dikushëm i ka detyruar ti në farë formë ose pa ndonjë marrëveshje, pa ndonjë dëm shpërblim rreth asaj. Ka pas ndonjë rast që komuna ka pasur mundësi t'i ja kthej pronarit të dikushëm? Shef, nuk ka qenë praktik, sidomos pas luftës, jo. Mm-hmm. Por derisa para luftës, qito kontratat të cilat janë lidhur në ndikimin e dhunës dhe presionit në vitet e 60-ta deri në vitet e 70-ta në ish Jugosllavi, të cilët qytetarët kanë ndërzu tokat e veta, i kanë dhënë gjëja se kanë nënshkru kontrata mbi dhuratën, apo mbi këmbimin, apo mbi shit blerën, por që s'kanë morë asgjë. Deri para fillimit luftës, qito kontrata i ka anullu vetë prokuroria shtetit, i ka anullu se të kundërlishme kanë qenë dhe polet i kanë morë ato që dohet. Pas luftës, ishte një praktikë këj tjetër, dhe në vend që të ketë ndonjë task force, apo ndonjë grupi ekspertës të cilët në kuadrë të komunës dhe të mirëshin me këtë qështja dhe duhet të rehabilitoheshin njerëzit. Polet jenë lonë mshirën e vetë dhe gjithë në atakujnë në gjykatë, shtu që gjykatë në bazë të provave, nëse i ka ato gjitha shkresat e landës, njerëz t'i kanë ru ato të mapashmet, ato nënshkrimet, ato deklaratat që po e japë me dhunë, se nuk po e dhunë, s'kom me shkaj majtmina në ikne, vetëm për shtesa, ku da dionë, shumicën e rastëve gjykatë e miratën. Neve tani aty na mbetet vetëm ta kundërshtojmë deri në fund, edhe të ushtrojmë ankesa gjykata të shkallës më të lartë, gjykatës apelit, gjykatës supreme, dhe nëse ato shterën definitivisht na mbetemi vetëm, na mund vetëm juru sukses. Dhe prona duhet kaloj... Sigurisht që kalon. Nëse ka mundësi ekzekutimi, kalon. Sepse ajen, mas pari gjykata nuk janë njëhë një drejtë të tilë, pa e pa të rinin, pa dalë vetë, pa e angazhu ekspertët e lamive për kace, e pastaj, pas shoshitjes tyre, gjitha këtyre provave dhe bjen vendimin meritor. Po nëse po marrim si një rast që mund të jetë në një pron të tillë që të jetë ndërtuar ndonjë objekt, siç mund të jetë një ambullant, një shkollë apo diçka tjetër. Ajo është i pa ekzekutueshëm, është i pa kthyeshëm, po. Shef, realisht me fol ato edhe ligji i ka përcaktuar deri në një mënyrë që për shembull ky ligji mbi marrëdhënie detyrimore decidivisht thotë se gjitha kërkesat parashkruhen apo vjetërsohen në një afat prej 10 vjetëve. Po, mm-hmm. Zakonisht edhe në këtë vështirë jo në ligjore në këtë bazë, vetëm mirë, po megjithatë ka edhe prova të tjera të cilat argumentojnë palët, argumentojnë përfaqësuesit e tyre, të tjera që vërtet ka ndodhur apo ka ndodhur në realitet kjo që po kërkohet, edhe gjykata në bazë të provave dhe bindjes lirë dhe vendos. Aty ku s'ka mundësi, nuk ka mundësi të vetë gjykata nuk e bje vendimin, sepse s'ka mundësi e punë të kryhet. A ta anulosh për shembull një kontratë të tillë të vitit 60, pastaj kërkosh t'ia dërzosh atë vend, nëse ato s'pa muaj ke hadë dikon tjetër, atë nuk ka kur fargjasa. Këto janë definitivisht, ato janë të palijushme. Ato as që i milshu në të forma, kur as që guxojmë të lëshohemi, absolutisht. Bile, natyra jonë është e tillë, sepse mbrojmë interesat e komunës, interesat shtetënore, është të përëndishme, sa që nuk, sa da që t'jesh edhe me ka, edhe i but nuk mund t'jesh, do është t'jesh i ashpër, edhe në gjykata, ku dhe qoftë, krejt me arsyen për me mbrojt sa të mund dherin në fund interesin publik. Nga sa e gjykata në fund prape, bjen vendimin. A jo e bjen vendimin, ne vendim zbim. Shka desha në fillim të shkoqis se natyra e punës tonë është karakteristike për dy gjera, me qka për shumë qytetarë do të adin se jo rrallë njerës të dhe nëmë kanë vetëm, kanë thonë pëshybet tibër, së për në jepë anë e avokatura publike nuk ka kompetencë dhe bjen vendim. Sikur të kisha kompetencë me pru vendim, sigurisht që
në bazë bindjes lirë dhe të vendosë si pas ligjit, na kuj do t'i vendosim di shka meritoresht, apo na vendim nuk bim, e dyta është se na buxhet nuk menagjujmë mas një loj buxheti, dhe më hëtë tu jemi të zhveshur nga këto gjithë. Këtu është ajë agenda numër një, me të shka, askush s'mund të mendoj se përmes veprimeve tona mund ta dëmtojmë pra interesin publik. Sepse ne vendim zbim, po na as menaxhojmë kurfar buxhetin jo që ta dëmtojmë. Vetëm me letra nëse dëmtojmë të shtyp letra çdo ditën, kem punë me letra, a nëse tash ta zëm e vlerësojmë na vendimin e gjykatës, na jemi ata që e çmojmë, sa është i drejtë vendimi, po? Se ne na zhdon besimin, na e çmojmë, kemi drejt apo s'kemi apo duhet të shkojmë atë tje? Duhet ta maltretojmë polën e hënez matutia, po duhet të ndalemi me kaq, a? Na jemi ata i subjekti që i vlerësojmë. As kshirën për onë, as kërku, edhe jemi përgjegjës për gjitha, çdo veprim. Më rëndësishme është mos me pas indikacione të tjera, atë është ka vlerësojmë ligjësisht edhe me bindje profesionale, atë e vlerësojmë drejt, mundohemi me qenë sa më objektiv, sa më drejt. Zoti Morina, përmendet më herët edhe shpronësimet. Cilat projekte komuna ka pasur që ka qenë patjetërsueshme shpronësimet dhe kompenzimi banorëve për ato shpronësime? Unë thëmë të drejten, si avokaturë publike, në nuk kemi qasje rrëhtyne shpronësimeve, ato i krynë sektori pronës, në bashkëpunim me drejtorit e tjera, i vlerësojnë ato kushtet, nevojat, është drejtoria e infrastrukturës, administrata e në këtu, edhe ata i krynë gjitha këto procedura, është ai sektori zyra ligjore që i pregadit të regullore të këto qështjet, vendimet preliminar, ato përfundimtare, gjitha që kalojnë për mes kuvendit. Kuvendi i mira të në të gjitha shpënësimet, dhe me thonë kuvendi, kërkas një organ tjetër nuk e krynë, pos detyre kuvendit në shqeta kryje shpënësimin, mirë po shpënësimin nuk gudzën të kryhet nëse nuk janë sanat në thesë që shtuhet me një fjallë popullore, por nëse nuk janë parët, nuk gudzën të i mira të askujt as një plam tokë, apo as një asgjën. Mirë po nëse janë kryjë, dikon eventualisht se ka, sigurisht zërë, apo dhe gjohën se janë kryjë në konë për nevoja fetarë të gjamiës, apo të rrugës, apo të diçkafit, polet vetë kanë leju një herave. Dhe në që që kemë në zanat, kanë leju një herë, kanë të hani, s'ka problem, se të kur kanë arme po marveshje me komunës, kanë arrit marveshje, dhe tani të gjykata, po, tani në gjykata, tani balafaqove mënë me ta. Sepse procedurat, unë kam përshtypjen që janë zhvillohen normalisht, mas pari bisedohet me njerë cilët duhet të shpronësohen, ligji edhe thëtë që ashtu, arrijet pajtimi me ta, ta vetë pajtojnë, ose elshojnë pak rrugë, ose elshojnë një pjesë dugojës, ose një diçka, e pastaj komuna vepranë, sepse asë njerë kryinë veti, unë s'kam dëgju që është vepru. E përmendet një 30% që ju jeni paditës, po, në kuadrën të uzurpimeve të pronës e probleme e tjera. Të ndalim pak të uzurpime të prona. Ka mjaft uzurpime të pronave komunale në komunën e Prizrenit? Unë personalisht, për pos një orive që kam kështu në aspektin e përgjithshëm, nuk kam do një statistikë, sepse nuk e kem natyres këtë punë të asë. E kem sektorin e veçanë sektori uzurpimeve, i cili duhet merët ekskluzivisht me punën e uzurpime. Ky sektor regullisht duhet jetë në teren, duhet shiqaj për mes listat vetën që i mbanë me vete, duhet shiqaj cila është prona, ku dyshohet se ka uzurpim të këdyshohet, aj duhet ta formulej landën, duhet ta bënë procesin, ta procedaj të na në mënyrë që na të bëjmë fletë paracitjen penale, por asë e raste si këm pas 2-3 deri me tanin që 4 vite që jam, ato uzurpime shumisa datojnë nga maherët. Ka edhe pas luftës, ka edhe ndërtime në tokën publike, por që sigurisht janë përgjithësi organeve të inspekcionit, sektorit pronës edhe sektorit të uzurpimeve. Qëfar dhe indikacioni që mbjen nga këto drejtori mua për ti paracit organit kompetent, sepse ka mundësi i bëj pa di dhe ka mundësi që fletë paracitje penale, aty e vlerësojnë në bazë të shkresave të landës që i kom, unë më njëherve prej. Do të thotë ju s'kemi pasur... Pa hezitim, kemi pasur rastet rralla. Të rralla, për shemë. Unë që me folë drejt, tash në shta komuna, përshka këna edhim tonë, përshka këtë limiteve bugjetore, të mësë shtimit të numrit të punëtorve, ku ta dhjanë, tash me dy punëtorë në zërpime nuk arrijet në Prizren, nuk mbulohet Prizreni pa i pas 20-30 vetë që dalin teren, vetëm sektori u zërpimit. Inspektor, për shembull, 100 mi pas ki nevoj, sepse
nuk ka ditë që dikush nuk e bën një pengesë apo një diçka se qeti shireta nuk e shpon një vrim në asfalt, në rruga, prisha, ku ta dijen. Kështu që duhet pak në më mirë, po për momentin gjendja është keqe. Përveç uzurpimeve, cila është natyra padive të tjera që keni bërë? Padi të tjera ka në kontinuitet unë që i kom gjetë, po disa dhe na i kemi, kemi bërë, kemi vepru, kemi bërë me bashlinjet, të cilet kemi bashlinje nga viti 2000 e këndej, të cilet me kohë nuk janë përgjegj, nuk janë përgjegjur komunës. Organi cili ka lëshu lokalin me qëra pa hapësiren, organi administratës, nuk e ka kërku me njëherë si ka nej gati vërënda mujt, sepse në kontratë shkruun që deri prej datës një temet penstin duhet paguat qëraja, e ka lejut për në një vjetë, apo dy, apo tri, tani që në gjukatat, jenë gjukatë, po gjukatës nuk ingutet shumë rrëth të në arktimit të në borgjëve sanë, kështu që janë dyku 10% edhe bashli 15, tjera të janë për uzurpime, edhe të ngjajshme kështu, natyrave të ndryshme, tjera. Zoti Morina, veç jemi edhe ka edhe këtë muaj, deri në qershor është koha periudha e legalizimit pronave. Ka filluar që nga muaj shkurt jemi në djeni për këto. Mirë po, më ka bërë përshtypje një gjë. Një pjesë e madhe e banorëve të komunës Prizrenit që kanë shkuar për të, kanë aplikuar për legalizimin e pronave, prona tyre ka dalur në listën posedusës si pronë komunale. Si është e mundur kjo dhe si do të shkoj kjo procedurë më të tje? Do t'i legalizohet prona atij apo ndoshta do një procedurë tjetër rreth pronës? Sa i përket legalizimit, unë nuk është në kompetencën time për shembull që të veprojmë apo të administrojmë diçka në drejtim, por që sigurisht që kemi një ori rreth këtyre gjërave me që jemi avokat publik. Tani ligji nuk bën fjalë për legalizimin e uzurpimeve, këtu për shembull mos bim lajthitje kërkush, s'ka nevojë as nga qytetarët, as nga ne. Dhe më thonë, nuk legalizohet uzurpimi, as nuk legalizohet prona, nuk legalizohet paluajtshmëria. Bëhet fjalë vetëm për legalizimin e ndërtimeve, sepse njerëzit kanë ndërtuar para 20 viteve, 30 viteve, 50 viteve, apo nështë edhe para 10 viteve, sepse ligji ka pas një karakter edhe më të ngushtë, edhe i ka afru shumë, deri në vitin, ishte vënë, deri në vitin 2011-2013, që ju njëhte e drejta për të aplikuar për qytetarve, nëse kanë ndërtuar, edhe s'kanë pas një orita zanë për diçka. Edhe sido që tjetë do të ketë procedura, pra që do të shqyqohen mirë këto gjera, ka kushta apo jo, nëse sprekin në planet e ngushta urbane dhe në planet pak ma të gjera urbane, atëherë sigurisht që ju ipe drita e shile për t'i legalizuar ndërtimit. A qështja e ndërtimit në pronë të huj, qështja ndërtimit në tokën në pronën publike, sigurisht që do tjetë një procedur tjetër. Kam përshtypjen se pasi të ratohen këto qështje, pasi të regulohet kjo qështje legalizimit të ndërtimeve, ka me fillu një procedur tjetër, e cila ka të bëjmë me legalizimin, apo me ndonjë dhenje eventuale në shfrytëzim të asoj prune mbi të cilën është ndërtu pra shtëpia. Kështu diçka ngjajshëm pritet, sigurisht që kjo qështje administrative, pra ka në pas punë organët e administratës sektori i pronave, sektori i uzurpimeve, sektori ky drejtoria e urbanizmit, inspekcionin koordinim, pra sigurisht ai te kalojnë to apo i zhvillojnë to procedura përmes komisioneve të ndryshme parlamentare. Po a mundet që nesër ai pronar, ai banor, ai qytetar i komunës Prizrenit të bëj padinë komunës se përderisa unë kam ndërtuar në këtë pronë, ma keni legalizuar ndërtimin, tash unë kam të drejt në këtë pronë, ose në një farforme detyrohet komuna të bëj një loj, caktoj një loj qmimi që ajtë të paguaj që të blej në një farforme një blerje të dhunshme të pronës. Jo, çështja e legalizime është e karakterit të gjithë mbarshëm në krejtë Kosovën, pra në krejtë Republikën, në nivelli Republikanë sigurisht që ka me qitë kriterë dhe ka me qitë ozime administrative se shka duhet vepruat. Dhe më honë nuk o qështi kja vetëm një komunës. Kjo ka të bëj me krejtë Kosovën, sepse ndërtime si që ka në Prizren, ka në krejtë komunat, në dikon ma shumë, dikon ma pak. Ama qështja është se nivel republikan të qështje kanë me u regullu, edhe ma nuk ka gjasë, sepse gjyqi ka me qenë jo kompetent që ta shëtu tjeti ti gjykoj apo ti presidoj këtë qështje të kësaj natyre, sepse veç ligji është fuqie dhe i sugjeren palët që të shkojnë të drejtojnë
Ministrisë pra të ambientit dhe planifikimit hapsinor në koordinim me këto drejtorit e urbanizmit dhe drejtorit tjera komunale, edhe i shtudi si kanë mi regullu këtë qështje. A jo për mes gjukatës, nuk kam e qenë ke punë. Ata mund të bojnë, apo gjukata sigurisht që do të ketë në kompetencë që ti mos ti presidej këto qështje, me qenë se është qështje administrative, pra nuk është karakter gjyqësor tani, por qështje të komuna cilat vetë kanë mi procedu. Zotim Rina, përmendit pak më herët se ju llogari jepni vetëm kuvendit komunal. Sa herë në vit duhet të raportoni, a ka raste kur jeni detyruar ndonjë herë më tepër apo varësisht prej ndonjë çështje që mund të jetë më e rëndësishme? Po, me që përgjigjemi para kuvendit komunal, ligjësisht jemi të obliguar që së paku një herë në vit të raportojmë kuvendin me shkrim lidhur me gjendjen, aktivitetet tona, situatën, veprimet, mos veprimet, me gjitha ato që na rrethojnë, pra që na karakterizojnë gjatë tërë vitit. Edhe dy herë në vit nuk është e tepër që ta raportojmë, edhe një herë pak, si thonë, një herë është e obligueshëm, por një herë pak sa edhe për në atë formën pak që të jetë ky komunikimin mes organeve, të jetë në nivelin pak më të kënaqshëm, pak më transparente, ku ta dimri. Mirë, po sipas nevojës, në çdo kohë mund të kërkohet raport nga ona e një grupi parlamentar, një grupi të asamblezëve, për shembull, rreth çështjeve të caktuara. Pse jo, na transparent jemi dhe në çdo kohë jemi në gjendje të raportojmë çka do të qoftë. Ka pasur raste gjatë këtyre viteve sa jeni avokat publik? Jo, jo nuk ka pasur. Jo, nuk ka pasur raste. Unë tash veç e kam dërguar raportin tim të parën dhe të fundit për këtë vit, sepse avokaturë publike nuk do të ketë matutje, unë jam edhe në fund të mandatit deri në nëndorë, pra kam mandatin 4 vjeçar. Me ligjin e vjetër ka qenë mundësia e rizgjedhjes edhe për 4 vjet, por që me hyrjen në fuqi të ligjit të ri mbi avokaturën shtetërore në vitin 2013, pra në mars të vitit 2013, pushojnë se ekzistuarin dispozitat e ligjit mbi avokaturën publike komunale. E çka parashihet në këtë listë të ri edhe edhe po thoni që në 2013, tash jemi në 2015, ku është që dy vitet mos zbatohet kjo ligjëri, po ende me ligj tjetër? Po, ligji ka hinë fuqi pra nga marsi i vitit 2013, edhe është i nënshkruar edhe i dekretuar nga ona presidentes, krejt është në rregull, vetëm ligji në praktik nuk ka fillu të zbatohet vetëm për shkak të implikimeve buxhetore që ka. Nga se tani veç kanë fillu shenjat e pare jenë, veç kom një hori se kanë fillu në Prishtinë nga pak të fillojnë organizimin, sepse duhet të zgjidhet kë avokati i përgjithshëm i shtetit në bazë të ligji edhe të emrohen avokatet shtetënor në për komuna. E ky ligj në veti tërhek edhe një buxhet kohë gjatë malë, sepse dënë staf, dënë objektet veçanta, dënë shumë gjëra për cjellë, se më shko gjëra tjera teknike, ku ta dionë. Edhe është një ligj shumë ma pragmatik edhe ma konkret në raport me kompetencat. Tanë jenë kompetencat jenë shumë ma të forta, ma të mdhaja, por edhe përgjësia sigurisht është pak ma madhe. Tanë i avokati shtetit mo nuk përgjigjet para asamblejës, asë nuk zgjidhet nga asamblejës, nuk i jep llogari as kujt brenda komunës, për posë që përgjigjet para ministrit të drejtësisë, para avokatit të përgjithshëm të shtetit, i cili i përgjigjet drejt për drejt ministrit të drejtësisë. Kjo është ajo lidhja zinxhirore. Sigurisht që do të ketë në për gjitha komunat një avokat, 2-3 më varet nga vëllimi i punëve. Sigurisht nesër mund pyet për Prizrenin, një 3-4 kisha më kërkuar në raport me vëllimin e punëve edhe të ngarkesave që janë. Mirë, po ai ligj bën tash zonë përjashtime se jo që bën përjashtime, por nuk parashet që mund të përfaqësohen lanë të cilat dalin nga si rezultati i veprimeve të drejtorive të ndryshme komunale apo të ngjashme, për shembull, avokati i shtetit tani merret vetëm me çështje kyçe që janë me pasuri publike, edhe nuk e lejon më këto komunat që të menaxhojnë ashtu bashkëhapur, për shembull, me këto, pa e marrë një pëlqim apo një vizë siguruese prej avokatit të shtetit, sepse avokati i shtetit është gjithmonë në lidhje me Ministrinë e Drejtësisë, avokatin e përgjithshëm, të cilët përmes udhëzimeve administrative do të rregullohet kjo çështje në mënyrë pak më konkrete, sepse ky ligj i thjesht vetëm parashë decidivisht kush mund të jetë, çka mund të ketë
cilat janë kompetencat, ku është karkohet, ku është emrohet, në qëto gjë. Zotë Marina, ju dire tani jeni marrë me gjitha të quajmë problemet e komunës. Keni mbrojtër interesat dhe të gjitha drejtërive komunale. Se cila drejtërim duket, kanë edhe juristat të tyre, pse nuk është ndarë përgjithsia dhe tani që se cili juristi drejtërisë përkatëse të mirët me mbrojtjen e asaj drejtërie? Po, shef, ishte kriju këtu një farë, ishte kriju një praktikë, më njerë pas luftës që avokati publik të mirët me gjitha qështjet, vetëm pranu e Londonë, qaj e lejët e dera, dinët mirët a i me këto. Kjo është pak një praktikë që lënë nga fillimi, ko që fartë këmë reagu në raport me disa drejtëri, që me që keni ka 2-3 jurist aty, Londonë ti po e njefë mirë, mua veç mua bje për malenë, po shka dhe të thëmonë aty, të kur ti nështë ta i ki ndërmorë veprimit, ashtë ti veti arsë të ma mirë jurist të veprimit që ti ki ndërmorë ti, se sa une. Nga se unë s'mund të di, dhe me drejtëri që ka bojnë, që ka veprojnë, që farë vendime, e ka prunë për puthje me ligjin, që ka prunë, më duhet kohë për shumë, në vishë një landë me vlerësu, a më së flasëm për 3500 landë aty e këta dionë si i vetëm. Kjo sigurisht kjo është ka thati, kjo kishtë me qenë ti për frytë dhe nëse, por që tani me ligjin e ri, sigurisht që komunat ose do të sugjerohen, ose si pas nevojës tyre, ose me rekomandimin, një para se me u largu, para se me lan këto në fond mandatit me që jemi, sigurisht që do t'i rekomandojmë dhe gjera shka unë mendoj se profesionalisht dhe t'jene edhe ma t'levërdishme edhe për komunën. Gjitha drejtorit ka një jurist, formuat një task force juristve, se cili jurist nga drejtoria ti që vjen, ta procedoj London, ta mbroj edhe dherin fund të shkoj me tonë, ta mbanë përgjithsien për veprimit e veta. 4-5 jurist më boni grupë, me një zyret madhe, apo edhe dhe një zyret veçanta, edhe dhe veprojnë, përfaqësojnë në gjykatë. Me të më shramon të zonë, ta shka, qka une kom lidhje me një shpallit një konkursit i cilë e shpallit në nën fshatin, apo një katon dikon, edhe shbon shkelja aty, në vjeftesa mu, shkojnë aty unë spedijas për shka këtë, po një asa, ku shka shkel, shka ka bote ka, po vishë me thonë jo, dhe më këtojnë kajtë janë pasojat e një mos organizimi si duhet, eventualisht e këmë me ligjin e ri, sigurisht që do të ketë pak rrisi ndryshime. Kjo është ka qenë dërri tash, ka qenë qështu në formën matë përgjithsuar, se avokati publik do të merët dhe me gjonat ma temë të dhe me gjonat ma sigur. Me gjonat të nga dheri me tani i kemi përbalu, atë sa kemi mund profesionalisht edhe fizikisht me qëndru, sepse numri lëndë është i malë, se onë sa brenda një ditë e caktohen edhe dheri në 10 seansa në ditë, apo edhe 12 këmë pasë raste, e fështirën është fizikisht me qëndru në 3-4 vena në njëtën kohë. Do të mirë është vetëm e seansa, ku janë lëndët tjerë që duhet procedurë? E tani, kur më nëllë me mendu për lëndët të cilët kanë arrit në zyre, edhe duhet vetëm unë t'i korrigjej dhe t'i këshyri një që të vazhdoj, apo të mos vazhdoj me një lëndë të njëshme. Sëpse, ka ditë që edhe 100 akt vendime në ditë në vinë. I kemi gjitha evidencët në librat e hyrjes, dalet gjitha ato. Unë është administrata që kujdeset për këto gjera. Vili brenda javës ka pasë këtë vitin që shkoj, 470 vendime, vetëm brenda një javë kemi pranu. Tash, aty kohë duhet, një vendim duhet kohë mu shqirtu, mu vlerësu, mu lezu. Kujen 470 tjera? Por që me mundin edhe kemi punu dhe jashtë të rarë. Pa ndo një beneficion po. Në këtë ligjin e ri, avokati përgjithshëm shtetëror do t'i përcaktoj avokatët komunal, apo do t'jetë një sistem, si do t'jetë kjo sistem? Se nëse avokati përgjithshëm përcaktoj një avokat komunal, atëhere faktikisht e njëjtë ajgjë se ju veqeni një avokat komunal. Një hierarki nuk ka. Jënë procedurat e emrimit tyre avokatëve. Do me thonë, komu shpallë konkurs për avokatin e përgjithshëm të shtetit. Me njëherë pas e emrimi ti, brenda 3 muive duhet të emrohen edhe avokatët shtetëror, të cilët emrohen përjetëshëm, jo me mandat, s'kan mandat. Vetëm avokati i përgjithshëm i shtetit e ka mandatin sa ka qeveria. Dhe me honë 3-4 vjetë e ka edhe ndërohet, sepse kryeministri emrën avokatin e përgjithshëm të shtetit. Ndërso, avokati i përgjithshëm i shtetit i cakto kriteret për pranimin e avokatëve shtetënorë. Ndërsa avokatë shtetënorë mund punojnë si pas ligjit, minëherë kalojnë ata cilët kanë punu në avokaturë publike. Ligjit një e këtë të drejtë. Sëpse njojnë më mirë lëmin e punës. Sëpse janë të rryën këtë drejtim edhe
duhet të ketë besim nëse i plotësojnë edhe disa kritere tjera, për shembull, është ai provimi i dikatur, se është përvoja minimale 10 vjeçare, ka aty disa kushte të cilat duhet i plotësojnë, për shembull, në çan avokati. Kush i zgjedh këta? Jan komisionet në nivel të Ministrisë së Drejtësisë. Ministrisë, do thotë nuk ka të bëjë kuvendi. Ministria e Drejtësisë, absolutisht. Domethënë kuvendi, shef, me kuvendin kimi pas vetëm raporte kolegiale, bashkëpunimi, raporte zyrtare, komunikim ndrim dokumentacionit eventual në ndim juridike, në i të bim të provës, me në organ cili do që ki nevoj, po krejt në formën zyrtare. Sigurisht që kanë me qenë të sistemuar me një objekt të veçantë jashtë komunës, kanë me pas që asë i kushtu ato, për këto kujdeset, sigurisht, Ministria Drejtësisë unë të regua, pëse s'pa fillan implementimi, vetëm bashkë bugjetit. Zotë Murina, unë ju falenderoj që këni gjithë kohë, ndoshta diçka që është në interes të shikuesve që kemi janë shkaluar lirisht mund të thoni? Faleminderit së për ju, jam duke se në pikat shkurta u mundum pa të ofrojmë një farë një hërije, bazë, opinionit, qytetarëve cilët vetëm në rrugën e tyre ka, ja kanë nisë në realizimin interesat veta absolutisht nëse kanë baza ligjore askur s'ka që i ndalë, asun, asaj tjetëri, asaj tjetëri. Por duhet të kenë diku bazën. Sigurisht bazën, po kjo baza kryesore, ata duhet t'i kenë, ja dhe i kanë bazat e veta, por që gjykata është ajo e cila i vendos mbi këto baza, edhe ligji, kaq. Faleminderit. Zotë Marina, dhe njëherë faleminderit. E di se është ditë pune, jeni të lodhshëm shumë mirë, po besoj se është edhe në interesin e shikuesve që të kenë së paku informacione, se jo vetëm të dëgjojnë si avokat publik, edhe më njëherë të vinë dhe të dorëzojnë dokumentet e kjo. Faleminderit edhe njëherë. Faleminderit. Shikues të nderuar, falenderojmë zotin Murina për gjitha këto informacione që na dha. Falenderojmë ju për mendje. Natë mirë.